Prokuroria themelore në Prishtinë ka nisur hetimet ndaj aktivistit të çështjeve kombëtare Femi Berisha, pasi njëjti të martën tha se do t'i varte rreth 6000 persona në sheshin e Prishtinës për 24 orë. Me varje, Berisha në një lidhje direkte në emisionin Politiku në Kanal 10 kërcënoi edhe publicistin Halil Matoshi. Lidhur me rastin për Kanal 10 është deklaruar kryeprokurori i Prokurorisë themelore të Prishtinës, Kujtim Munishi. Prokurori kujdestar në bashkëpunim me policinë po merret me rastin, jemi duke krumbulluar informacione. Ishi burgosur i politik Femi Berisha teksa ka bërë një krahasim me shqiptaret e persekutuar nga regjimi Enver Hoxhës, thënë se mira qytetar do t'i persekutonte vetëm brenda një dite në sheshet e kryeqytetit. Sali Berisha ka dhënë shifrën 5680 vrom gjatë periudhës të sundimit të Enver Hoxhës. Unë veç për 24 orë sonte në Kosovë, qa që kisha virë në sheshin e Prishtinës. Wow, për 24 wow, orë, në këtë veç, fjallën të parin kisha me virë Halil Matoshin. Pushka të se boft. Ndaj deklaratave të Berishës ka reaguar dhe publicisti Halil Matoshi, cili ka bërthirje që i njëti të arrestohet. Justifikon ti që tu në Prishtinë sot e vrasin 6000 njerëzve? Ajo metafor, ajo metafor, ajo metafor, ajo metafor. Po që një fali, një fali. Shqe ku mëjnë qmenduria njerëzore. A përshet që e nërgoja ju ka qunë qmendi, edhe ka bo një qmendi të madhe, ka vëthu me tela, shikoj e që ka bo. E ndërprejmë lidhjet absolutisht kjo është gjua. Pas kërcënimit në transmitim live të Femi Berishës, ka ndërhyrë moderatori politikus Kushtrim Sadiku duke ja ndërprer fjalën dhe lidhjen direkte.